non crește, zicrește, de se tot. Cărui toi mădeie, Icu, până la gen, mă tăștai. Libru, fiat în urt, gândul, valăm, muzicăm, tradităm, gazim, humorim, dașurim, prietem, teatem, e thăm në rash, të sarim në rar, të sarim në këtar, të mancis shqitarisë. A ishte një shkrimtar, një instrumentist, një koreograf, që da pas dhe grimtarime ti një të sarë që është muar për breza që do vi. Në manifestim e ulletare konkuruse, mori pjesë vazhdimisht, ku edhe ishtë vlerësuar edhe me çmime për poezitë e tij. Sot në këtë vëmëtari për ruse të vepës e letrare, të edhe me vlerë që në Lazar Gjuzenaj, do të dëshëronim që ta kishim këtu, e ta uronim si që kemë ruar sa e sa herë. Për kështu largohet nga kjo jetë artistët e shkëptarë, në mënyrë të papritur, në lenë malë në dashurinë për ta, malë që e shuaj më artin dhe fjatë të vlerë që në lenë. Dhe se për një gjithë ata, që vej për një darë për jene, dhe dhe zërë për zërë për sëpullin, dhe në zimtarë të detëroj, ku i djenë që në zhitu shumë, në rafë të një kërën të kërëfëm. Zëmë Hysenaj, ishte një pishë kodinë është e lirë me fishklimet e fladit, dhe me bëjbyrët e djeshtës. Zëmë Hysenaj ishte një burë në rrugë, që shuën e që në vjeshtave që në gjithën në promalit. Zëvë Hysena ishte një Shqipe që shikon dhe lartësit dhe shnartave e të majeve dhe i shkrinte ato në këmë. Zëvë Hysena ishte zëri shpirtrov që përcillet për mes paqes për të bërë të bukur njëri unë dhe fëtyrë në dheu. Zëvë Hysena ishte pjekuria në ndimit kojtit dhe në beti në kujtesin e posë. Atyre artistëve të rinjë u kam shumë bërgjë. Po dhe të artistët që i shoftë që janë gati që pikërishë atë që ka shëzohu, kur më sëqarni, kur më zvajtoni, bëni të fort dhe jetën mërë në ashtu që ka shë. Në fakt, unë gjitha amanetet të dhije këmë darë me janë dhe do t'i realizoj, së në kalon amanet me fjallë, por vepra të dhije i kalon në mes dhe unë do t'i realizoj. Mjesëmarrës, shkrimtar, artist, studiues, njerëz të letërsisë dhe të artit, miq, dashamirë dhe familjarë të paharruarit Zot Hysenaj, përfaqësues pushtetit vendor dhe prefekturës Kuksit, kemi kënaqësinë t'i urojmë mirëseardhjen gjithëve. Shoqata Letrare Kulturore Xhelatin Gosturani organizon këtë takim kujtesor për poetin, studiuesin, publicistin, teologun dhe artistin e mirë njohur Tropojan, Zotin Zot Hysenaj, që përkon një vit e gjysmë pas ndarjes nga jeta. Keni udhëtuar gjatë, dikush ka sakrifikuar kohën, detyrimet familjare, fundjavën, që është po aq e çmuar për gjithë, por shpërfillja e këtij fakti në fakt flet qartë. Rëndësia dhe respekti ndaj kësaj figure dhe personalitetit të letrave është sfidues, prandaj edhe një herë i themi faleminderit. Për
të folur mbi jetën dhe shkrimin e autorit dhe një përshëndetje të shkurtër, kemi kënaqësinë t'i japim fjalën kryetarit të shoqatës letrare kulturore Xhiratin Gozdurani, zotit Alis Yllej. Të nderuar familjarët e zotit Hysenaj, tashamirës, poet, shkrimtar, publicist, njerëz të artit dhe kulturës, me lejeni që në emër të shoqatës letrare kulturore Xhiratin Gozdurani ndërpoj, ju përshëndes nga zemra. Së po e të rojë shëndet ju dhe familje tura, lumë të rri e begatin jetë. Arë e ujë, sot nga bënjë një ndërë të madhë, edhe njerë një si kënë aftë. Tërpoja e vjeve të fa diskutushme në fushën arët, vetërësis dhe folklorit, ka përruar në djetë tra herë këtë vetët të jelojë, në kësallat pasër të amishme, për sot ka një të qamës. Njeri u i vjeve që të shparosim nuk është fizikisht me sitonë. Këtë kërëtoj më dhenje, i ku, për në ratë gjemë më të shtajtë, libën, fjallën e hurt, këndën, valën, muzikën, traditën, gazën, humorën, dashurim për jetën e adherën, e thënë në rafshë, thesarin e rallë, thesarin e këtarë të malësisë e Shqiparisë. E përërësorën si të dujë me e figurës Grandë dhe Zotë Hysenaj, dhe dhe një prezentim më afër e njërës të panishme. Përshëndes, tu ka profesor doktor Zyman Rezieri, përshëndes të cendit i kujtë. Mare Kurti, Nikena Kallati, Sinti Berisha, Ali Keci, Tari Bezhani, nuk e përmendit gjithë shokë së në rogën nga Penja Cakova, Medveza, Gjepalasi, pra prashtrykohen, nuk e përmendit gjithë, edhe njerë gjithë dhe një signal. I paharori, Zoki Hysenaj, unda prakohen nga jeta, në kur në rrimta isti që tanshme me 28.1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 .
për trupojnë. Zog Hysenaj rritë nga një familja njërë atëtare, nga Gjusin Maci Zakos, baba i ti Sokor Rama, ishtë një rjurë, pëntor, indeshëm dhe familjarë shumbullor. Arsimën 7 vjeqarë Zog Hysenaj e kërën vendinje, të mesin e kërën teknik në tim dranë, pasaj e kërën disa kualifikimit tjera profesionale dhe pas vitë në ndetë profundet së lidera ata në fushën e cisë. Zogu për shumë vitë punojnë dhe të dojnë sukses e këtë ndryshën punës të rëkoj dhe pas në ndetë së punojnë së shumës pedagog e gazetar në isyfrën e media që mdurën të gramë. Zogu ishte një rral me cilëci në të një animatësori, prim e urt, inteligent, zemër bak, humanist dhe i devoshën dhe familjës shëqis atëve. Zogu Hysenaj ka qenë një aktivist i shkurë i demokraci shqiptare, shkrimtar, këngëtar, valtar edhe instrumentist i lega muzikore popullore, pjesëmarrës në disa festivale, brenda dhe jashtë atëve. Poet, shkrimtar, studius, orator, polemist dhe mbrojtës i demokracisë krishtarisë. Zog Hysenaj ishte mik i shumë figurave të shkuetarëve të politikës së ndërkohë dhe hapësira shqiptare si Sepe Berisha, Ibrahim Rugova, Adem Demaci, Azem Hajdari, Dervish Shaqa, Skender Kushpapa, Ramazan Bulkani, Hamid Alia, Skender Harka, Ali Muna, Fatin Sokoli e tjerë. Zog Hysenaj ndërkujtoj gjithmonë dhe për kontributin që datë deri në qasë e fund të jetës së tij, për fund një kësimit të rëpojës të lisin e kërëveva të rëshgjënis shpetërë o këndarët, bashkë me kërëvratin Sërënë Hagëri dhe poetin e sëdusin Mujën Kushpate. Pengu dhe manjeti ti ishte kësimi i kërëpojës të manjesëve. Zog Hysenaj ka qenë shumë të shamjes, humanist, bamirës njerëz dhe një prind shumëllor. Për vëzën dhe motër ti ka qenë një djelë ndryshus, se ta të dhe një tim moshtë vogën, pasi prindit të dyre u ndam nga jeta që moshtë rejtë. Vdekja e ti para kosh me shkaku i dhrimi shumë dhe, jo vetëm familje për në qëqim e gjemë që Zog Hysenaj ka popër për në dhe e shqipis. Zogu është bashkë të mëllus, janë samë në fokrejt të bojës, i rëkesit sali dhe i grupit të valave. Desire ka kënduar dhe me këngëtarin e famshëm dhe Vishasën. A ishte dhe valtarë këndohet shumë i ndërguar e përqirë. Këtë përshënë të ndërguar, ka në disa dhe për letarat dhe tura dhe tjera dhe shkëmë. Si surëzit ka të ka përmua pozi, mosik i them ditës për një ditë pozi, klifa në tërësirë pozi, pak të fjallë unë shemën pozi, në sofrën me artit poem, folkloritë e në grafike, jam andet nga fundi ndoshta, bjohën të kusë bjohën së fundi dhe në loti i borë. Mulla Ibrahimi në grafi, gazetarë tha, dishem i fjallë të shlirë, kalvaj i dhimshën i qenë shqiptarë, mafja këtyre në qëri që vjekullën, u mundon dhe jetëm pozi e tjerë. Këto ishin veprat e Zog Hysenaj, bom një rëzime të shkurtër, ta që kam një kamë moderatorja dhe pasë të programë. Falenderoj gjithë dhe cignatë. Falenderoj Zog Tati,
Në fakt, ku flasim për artin dhe kulturën, për promovimin dhe mbajtjen gjatë të këtyre vlerave të çmuara, një rol shumë të rëndësishëm ka dhe pushteti vendor sigurisht. Prandaj kam pjesën të ftoj zonjën Feride Rahmani, në kryetare e bashkisë së Rekit Ropon, në fjalë përshëndetje. Përshëndetje. Rafar, përshëndes gjithë ftuarit në sallë, miq, familjar, dhe në mënyrë veçantë përshëndes miq nga Kosova. Dhe më drejtë flas për figurën e këtij personaliteti, do thoja që Tropoja ose Mancia Gjakovçysh quhet ndryshe, edhe pse një vend me një popullsi jo të madhe mbar dhënë vetes njerëz të mëdhenj. Dhe njerëz të mëdhenj janë siç është dhe ky personalitet, kjo figurë, i cili ishte një, përveç se ishte një familjar shëmbullor, një qytetar i nderuar, a ishte një shkrimtar, një instrumentist, një koreograf, që la pas me krimtarin e ti një thesar që është muar për breza që do vinë. Jera si shtem që ky personalitet vjen nga fshati dhe Gysen, i vetëm i fshat që ban titullin Ndeti Kombit, pra them që ky fshat në Shquhet, që është për traditat e ti ndërvite, ose ndërsheku i dhe thosha për trimrit, për atleta shumrin që ka pas kësha dhe gjithë bitë dhe bijat e ti trashguar në breza. Duke përfunduar që dhe falenderuar që jam prezente dhe duke njerë plenare që do mësoj akoma më shumë për figurën e ti personaliteti, për kritarin e ti ndërvite, do falenderuja në mjërë të veçantë të shëqat e cila vazhdimisht i shton këti bëndi, këti rejti, me kontributin e saj, vlerat të mbanë të fshën arti dhe kulturës. Falim derit dhe njerë. Dy anën të kullës me dy anë. Ky është libri fundit i botuar pas vdekjes, kushtuar figurës më dështore të Bina Kalis. Referon mësuesi maturanti i pari Petro Markos, Gujampi dhe Ciceroni i letrave zotis Zenel Pidrica. Me rastin e perurimit të vullimeve të autorit të paharuar Zot Hysenaj, po sjellë para jush një recension të shkurtër dhe vullimit 7, me titull Dy anë të kullës, me dy anë kushtuara dhe tarit e mendimtarit të ndritur Bina Kalimul Osmani. Kjo monografi përfundoi shkruari në 13 gusht 2017 me redaktor Halil Bushfakaj, me recensues profesor doktor Zymer Neziri, të cilë gjenë rastin t'i falmeroj. Libri u botuën nga familja si pas originalit pa ndryshime. Kë vëllim ka një qenër erojnë kryesor Bina Kalia, por autori ka shtrirë punin e ti pe prodatorit talentuar edhe tek pasarësit, tek gjallit historike që kanë lidhje me erojnë, gjallë që kanë bërë edhe më të kanë shneve për në përgjëdusin. Në fillim, autori paharuar Zot Hysenaj në njëtë të bita limun s'mun osmanit, me 5 vjen të ti, me 5 bitje Bina Kalimul Osmanit, të cilë së bashku formon trungun e kësaj familje, ku pa më dyshje, rënditet një prej familje dhe në të mdhanë dhe rionë e Shqipërisë me gjërë. Me gjithë problemet e mdha shëmëtesore, i paharuri Zot Hysenaj, në rrugën e ti të gjatë për të mbledhur të dhanat për veprën e ti, spalin, rritin, bajrakun e sharës në shosh, e deni në Shkodër për të mësuar për dajti Bina Kalis në Vlazër. Më pas, shkoj në Vultaj, në Rafshin e Dukagjinit, në Treve e Krajinat Kosovës në Detan, në Junik, në Lukën e Boshne, në Trojet e Voshqaje, deni në Prizren, në Shtimje, në Sigur, në Aktiva Shtetnor. Fangu i Mujosmanit, tot autori, është rëndinja brezave trima luftetar, rrisë të shuar të shnar derat dhe darsh, që për njëri dhe pavarësinja dheu, e për komin, kam ban jetë një hero e 5 dëshmor. Duke shtetuar veprën, na vjen për para për tretit madhit Bina Kalimul Osmani, a që sakt, sa që kryohet për shtypja, se edhe kur shkroj veprën autori e patë dhe si fizik me veti herojnë. Ku ndër të tjera thot, Bina Kalia kishte një trup të im, të qetë, sa dhe kur në antë të pleshnit,
dhe në odat e burra dhe pse jo, edhe në kryet kuvendit, a ishte gjithmonë i prerë, i matur, asni herin gjithuar. Bina Kalimul Osmani gjatë shekullit 19, e në varë trojët etnike shqiptare, luajti rolin e gjukatësit popullor brenda shoqërisë shqiptare në mësundimin Osman, duke zbatuar traditat e popullit shqiptar, a i shkelmoj ligjet zyrtare të perandorisë. Me të drejtë autori e rëndit atë, si njën nga prisit e strateg popullor Moniza me drejtimin e kërëngritin e ljutrave kundër pushtuazve të huj, ku emri ti bashkë me të njëpin Cokorama, babaji mi Cokorit heroj popullit, jëral janë lakuar në historinë e Shqipërisë. Janë të njohura kërëngritet anti-Osmane kundër reformat të antimatit të viteve 1825, ku duke luftuar për kra ashtë zetë, për kra bilakalisë, së përrama mërkjavë të rëna, sa që malon i solen vdekjen me 1852, duke lenë 3 djemë tjetim, misin 13 djemës, rostemin e mjeftarin që gurisht më dhejtë. Bina Kalimul Osmani është kryetari shtabit dhe i duës në beterin në kullën e shtetit e samkeqet urket 14.8. 1862, të komanduar nga pashtë Mangjalli. Taktika e strategjia e strategit popullor Bina Kalia që bërët mundur syrjen e Magjarit duke në 1500 të rrare të mytë të nujnat e Vargonës si shkruen një manferiti në libër e qi familja Turi botuën Kostantës vitin 1935. Film maskitores Krasniqës mi ekspeditën është po Bina Kalia, a i që në kryet e një ekipi me trima bjen në Shkodër ku isha akredituar konsulata turke. Dhe me atë me shurin e ti prej diplomati edhe me gjuën shpat prej oratori e dytyron për Andorin Osmanit paguën dhe një për një shpi për shpi të gjitha demet që shpaktoj ekspedita. Ja pra kush është atletari i flak Bina Kalia. Në një intervjist që autori pa arruar Zot Hysenaj i mërë akademikut Rusen Barakari një një nërë përgjitë që më dha është edhe kjo flak për fjarë, thot autori, për Kosovën dhe për majsin e Gjakovës, Bina Kalia ka qenë leka i dytë, që për faktin se me atë intelekt që kishte, me ato aftësi që zotrënte, këj personalitet ka rritur të zhjith që eshte të mëdha në rafshin shëqërori e juridik, si edhe në rafshin politik e ushtarë. Bina Kalimul Osmani, thot autori, ka patur një qëndrim kategorik komtarë, dhe kjo është arsye që popullit, jo vetëm Marsin e Gjakovë, për në tërë treva shqiptare e frisnin Bina Kalia, po Bina Aga dhe Bina Zotnia, vetëm e vetëm për vlerat e vërtytet e gata që ajnë posejdojnëte. Në vazhdim, autori parur Zot Hysenaj shtënë, nërbreza, Mullosmane e kënë sakrifikua për atë dhe për komë, por kur dhere atyre nuk kam betur pa figurat në dha, që kanë nëruët parin e tyre djetarin filozofin Bina Kalia. Njafton të sjedhin në kujtes fjallimin e Shaban Binahut të kderat e rrugës, ku njerëzit kanë hypër në kraft e njerë i tjetit për të parë e për të dygjuar këtë orator trim, ku kundërshtari fjak i përëndërisë. Një pjesë e mjerë atyre kanë më vesh se Shaban Binahut qenë ka i biri Bina Kalimul Osmani. Por shu figur tjetër e shuar luftetare prisë në të gjithë kërëndit e luftat anti-Osmane dhe kundër shumilis dhe serbo-malazet është edhe një piti Zeqir Halil Muli Osmani. Në lidhe një pejtë për kra atëtarit Hajizeka është i biri Bina Kalis, Sherim Binak Muli Osmani. Edhe bajaktari Krasniqës Manaldis Muli Osmani është një nga të figura, është Ali Binaku, është Salimani, është Abdyl Sherimi, po është edhe Rustem Abdyli ishtë nën përtek në plakë e guti. Kjo është një arsye ma shumë, thot autori pa arruar Zot Hysenaj, që më boni të shkruaj jo vetëm për nisin e madhë, por dhe për te. Me djenë kesh, vazhdojnë autori, që ndonë se jo vetëm në Akademinë e Muli Osmanit, por dhe në tërfiset e Marsi Gjakovës, kemi figure e personalitete me vlera që njerësht në endë nuk kemi mundën tjarë të ngrejma të ku duhet e ku aty nuk të atonë. A në nërën fakti, thot Zot Hysenaj, që në asë një institucion apo rrugë në drogojit mos jetë emri i Bina Kalimul Osmanit, ku në Drenos, komune Marishen, është rruga Bina Kalia,
në Tiranë nga shkolla me Algamieno deri tek spitali se që doqi nga shruga Binakalia, në Tivok shkolla me emrin e helikoptit Mistopoli, në San Dezan, Binakalia shmerua me titullin qytetar meri. Në prak të një dhe shqiptare të Prizrenit, pas kumendit të vodën të shakë, Binakalia me forta dunatare arritit shkiroj vendin deri në shkumë, i dhe kriju kështu kushtet e premisat që në famun e Mullosmanit, në 1877, pikrisht në Livadnje Turku, toke Mullosmanje, organizohet një kumend me përmasa komtare, në të tilin u zëllet delegat për komponent për në lidhe shqiptare. Në këtë kumend, me pjetë dhe atetari njohur, Abdir dhe i Frashu. Eshen më të mande këtë autori, në këtë të bim të maf historik, e majtën Binakalia me një mashkujt e ti. Autori pahaluar Zog Hysena i thot, në rritën më të madhe në këtë kumend, të livadhi Turkit e pati Binakalia Mullosmani, për faktin se shka thaj, u vendos aty. Nga delegat që u zëmën për lidhet shqiptare të Prizrenit, aty Binakalia që është në këtë kumend, u zëmë antari këshillit përgjithshëm të lidhjes Prizrenit. Dhe një nërgëndime që morën në këtë dhe, është edhe formimi i batalionit luftarak shqiptar ideje e Binakalis dhe komandon prisin trim mitë Sokolin. Formimi i këti batalioni vazhdojnë autori pati rëndësi sepse shërbeu si përthame u shërishirës, po ashtu edhe gjatë zhvillimit punimeve të lidhjes Prizrenit batalioni shërbeu si gard e kuvendit. Të ndëruar pjesë mars në mbyllje të veprës autori paharruar Zog Hysena i apelon. Me qenë se jam i pari që kondiqoj figurat e mullesmane të famit klasishës, e djej obligim të shtoj. Në qofë se unë me këtë vepër nuk ja po marrit që linit sa duhet, them se edhe dikush tjetër të shkruj pas me. Zog Hysena i paharruar kërkon që sa tjetë mundur më parë të restaurohet kulla i Binakali mullesmanit dhe kam merak që pekrisht aty, ku Binakalia me Krasnicën theu Mazar Pashën, aty në balë të rëzbujanit të lartësohet shtatorja e këti abdetari Pashoj. I paharruar të betit kujtimi dhe lepra e shkrimtarit Zog Hysena. Ju falemi. Faleminderit shumë profesor Zenet Vidricaj, cili për kundër viteve të moshës dhe realisht vazhdo në tja një kontribut shumë shumë duke në vëruar gjuhën Shqipe dhe duke dhe gjithmonë më shumë kontribut për presa të rinë dhe folklorin e pasur gjuhës tonë. Dhe kur jemi të kjo vepër ka që rëndësishme, dy anët e kullës me dy anë, nuk mund të lëmë paaftuar për një fjalë për shëndetë e recenzentin e librit, profesor doktor Zdemer Nziri, cili në ndërën në prejnë e disot. Zog Hysenej dhe dy anët e kullës me dy anë, që ishe i ujë dërshinit, kullët ku lezohet historia. Një triadë që ndranë në kryet e veprës e Zog Hysenej, slavria, gënjeshtra dhe protesta. Ato janë në fillim të fillimit. Ashtu është nisja libri të ti. Autori, ato i qëtë për para lezohësit. Vërtet, mbi disa triada është ndërtuar e të vepra, si kohë historike, ashtu edhe personazhet kolektive dhe personazhet e mbarkontare. Por, fillimi dëshmon se ai ka nisur një luftë për të vërtetën. Një luftë që shkrihet në tërë librin, deri në përfundimin e tij. Janë mullosmanët në qendrën e mendjes së tij. Në Thonjza, çfarë bënë ata për kombin, dhe pse psuan disa herë ndarje të pabesueshme. Më rëndë stati. Kjo e dyta ishte detyrë e vështirë për autorin, madje edhe për shokë e miqë, thoshte, se më kam këshilluar, se është jo vetëm e vështirë, por edhe pa mundur, është shëndritja pjot e kësa janët e dy të mullesmane dhe të famur të Krasniqës pra të Marsisë e Gjakovës. Autori, për hartim në librit, ka akumuluar aqë shumë materiale dhe shmonëse, bibliografike, artivore, përjumtime të rejnë, këngë të regjime, si dhe të dhëna nga vëmendja personale, se ata
se ata pra me ato, pra me aftojnë për një monografi, por e ka di kërse duhet të ma shumë, ndonë se këto kemi materiale arkivore, institucionale e familjare. Pra kemi dokumente të shekullit 19-20, kemi intervista të hujumtime në Marsite Gjakobës, në Brash Krasniqe Vydyq, në Nika e Martur, në Tukacin, pra në Shale, në Shosh, pjesërish në Kënmen, se vërrav të Vazinit. Si do mos nga në sivër në të ti, kërësisht ka ina në Ljohë dhe Rekës, po dhe pjesërish në Bala Pusha dhe Nica. Artikuj, histori publicistik, letrar, libra të bëtuar, pra, këngë popullore, pike, të periudhës së rinjës sekondare, të disa cikleve të shekullit 19-20, tregime popullore nga Marsia e Gjakovës e kështu me radhë. Të ndërruar pranishëm. Pare dhe zimit të dëshrimit, cilë në mora nga autori, në 3-7 orë, në Institut në Mazik Prishtinës, kam pritur se aj ka shkruar një monografi për një akadimi, atëtare pjesnar dhe për brezën e ti. Por, posa e bashkimin dhe përmbajt në ti vrejtja së vloj këti libri asimat dhe dhe morka ka ma shumë se të thërna vetëm për Bina Kalin, për Mullesmanet dhe për Marsine Gjakovës në Magjer. Dhe ishte dilema ime pra se si të përcaktuat loj se ko ka vendin pra tipologjik këj liber i tjil. Tri javë pas përfundimit të leximit dhe të mbajtjes së shënimeve, si dhe nga vetë titulli i tij, po dhe nga përmbajtja, mënyra e stilit shkrimit, duke se përcaktuar si lloji det afërsisht, ai pra se është kryesisht pra një libër publicistik, letrar dhe historik. Një triad, krahase emrit simbolik kull, që në aspektin poetik, del si një varg poezie me titull Dy anë të kullës me dy anë, kullat ku lexohet historia. Nuk e di se kur e kam takuar së pari autorin Zot Bisedaj, ndonëse në Marsitë e Gjakovës kam qenë aq shumë herë sa nuk e mbaj mend sa herë, pra rregullisht nga viti 2003 andej. Dhe ishte rasti pra i takimit ton herë në fundit kur e bashkëtu, pra në takimi shkencor që u bërë cimë në Tërbojës, dhe në dime pra biseduam gjatë për dëshimin e ti. Po dhe për Marsinë e Gjakovës, për Krasniqen, për Bina Kalin dhe për Mullet Kanet. Naturisht, i premtova se dëshimin e zale zaj. Do të shuaj një recension për kundër shumë punët që kam pasu në përduar. Por i pata than, do të prejëm pra me të nësi recension si kikë dhe se punë e takova në Prishtinë vetëm të javë para se të nërë të deke pa pritur. Të ndërruar pranishëm, janë në interes në këtë libër pra analizat për të jatë që përmendam në fillim, si që jetë pra sepse libri është dërtuar i bishyllu në figurave kolektive pra bi në gjarët e mëdha si do mos për Mullës Manet, Marsine Gjakovës, pra Brash Krasniqe Vydyq, krahinat pra vetë Marsisë Gjakovës. Pasën të rjallë e ndërtuar mbi tri periudhat të mba kolektive, në gjarë e ferilinjës kontare, para lidhe shqiptare të përzeni, gjatë lidhjes pra dhe pas lidhjes. Dhe në fond, në përmjullet të librit, në gjarë e pas vitit 1912, ose të rjallë e ndërtuar, po ashtu nga tri periudhat të rëndësishme të historisë sotmatare, luftëra balkanike, në gjarë e përmjët luftëra dhe bërgjore, dhe koha personimit në mëjtizat. Në gjarët pas luftës së dytë botërore dhe periudha e zhvillimit të socializmit. Te autori Zot Bisedaj vërehet edhe një triad e ndërtuar mbi shtyllën me personat të mëdhenj të historisë, Bina Kalia me paraardhës e pasardhës, Mitë Sokoli dhe Brezi i tij, Bajram Zurri dhe Koha e tij. Të ndërtimi personazheve ka portrete fizike, për më shkësh janë portrete etike e morale në përshkrimi plastike. Gjuha e librit është e afërt, me renditje sistemore të mendimeve, me hyrje deri të përfundimi, stili është i lehtë, i kuptueshëm, i arsyeshëm, madje edhe kur autori del medituës e jo rrallë edhe pyrshues për objektiv.
Gjërësim historisë dhe kriteret që ai ka përfimur janë, realiteti që ishte prokofim kryesor i ti, objektiviteti, parim kryesor i artimit e librit. E vërteta, kriterë së medori i pasionimit të personajëve të ndodhime, qëndrimi kritik, ndaj gjarjeve dhe ndaj personaliteteve, kritikuës i gjërësimeve që duhen rritërësuar dhe vjen për përmendur për disa dilema e probleme të shkruara për zgjidhje. Bje fjala si u vra Ferrancuri, si u vra Jaksalili, sa shëndesh problemi martesëve të mundësmane e të tjera. Në fond, autori Zogri Senaj, ashtu si në tërnim të librit, pra të bjohën të kulla së në bjohën, kulla ku të zohët historia, por kishtë njësur një luft për vërtetën, një luft për mundësmanet, në qendër pra, ata që këshin bërë shumë për kombin, po dhe këshin mësuar disa herë në thonjëza ndarje krejt të pabesushme. Bilë në thonjëza dhe me punë të përfundan, pra në thonjëza, gabimet që i kanë kushtuar shtrejt familjeve të mdha, apo fiseve, e kombëve, duhet cekur dhe duhet thani me guzim. E nëse bëhet kjo, historia dhe tjetë rrate. Marëm, thonjëza, kjo e dyta ishte të dyre di. E vërteta, anështë se aj, dherën e dheken e dhe të papritur, nuk ju nda kësaj të dyre të fshirë. Ky ishte guzimi di, dhe ky ishte synimi ti të lëkaj. Libri, ishte projekti ti jetësor, pra dhe kjo vepër nëzikë të historianet, publicistet, letarët, pasuran fondin e libër Marcine Gjakovës dhe historinë e saj, në dyshekuj të fundit, sidomos për Bina Kalin, mundësuan e të famu Krasniqës dhe vetë Marcine Gjakovës. Falenderoj. Sigurisht që për përshëndetë këta aktivitete, dikuar një figure publicistike ka ishte nëndryshme të rejtit Tropojës, kemi knejsin të tëmë për një fjallë përshëndetëse në prefektin e rejtit të Tropojës dhe të nga një kronikaj. Diti për gjithë. Të ndërur për smarës, kërjus të ndërur nga Kosova, Krakacir Gjabeja, Gjakova, Kina, Malisheva e të tjerë. Krijuës të respektuar të përmenën, familje ndërruar e Zogë Hysenaj, poetit dhe studiuset të paruar, bashkëtetar të respektuar, ju përshëndes në emë të institucionit të në prefektit dhe të prefektit që amë të kubë zonë të zetë Kuçana. Në esi imave, pjesmarja në këta aktivitet të shquar, të goditur, për të evidentuar pjesën më të mirë të jetës së autorit, dhe një dërnezve më me kërë që edhe një pasmi shumë të madhe rethi të Tropojës me lapsin, me muzikën, me cimin dhe me gjithë shka qaja prapa. Me ego në duqme për e kryu si patriot, si të mos me dëshirë dhe pasion për të vendinë dhe vjerë të saj. E të shmonë kjo një për i fundi që promovojë sot, një dokument që e shkrojë me besim dhe përpjekje të tante, duke në në brezit të ri, por edhe së të kryuze historik, një dokument shumë serios. Për një etapë të rëndësishme dhe për një familje shumë të rëndësishme për një pjesë interesante e serisë të Tropojës. Duke ju falendruar, si në mështë qatë të Gjeradimos Rani dhe klubin artistave dhe shkriptave të Tropojës, të cilë e përmën një punë shumë të mirë për promovimin dhe evidentimin e verave të Tropojës, vive të vijave të se përmën shumë për ta nëzjetë ba atë vlerë që ata kanë bërë me punë tyre dhe që kanë bërë me brezë tyre. Shumë faleminderit për ata që këftu të këtu, shumë faleminderit edhe për familjen që sigurisht me këtë organizim po e vlerë që i mërëton Zogë Hysenaj. Nderë dhe respekt për ata që kanë këftu të aktivitet shumë të mirë. Faleminderit. I evidentuar të ashtuar roli Zogë Hysenaj edhe në fushën e kinematografi e ndjes të kërcimit edhe të valëve të Tropojës, por në folur diqa më shumë bi kontribut në ti në kaste, kam prejtsin të ftoj profesor Skënder Hakaj, jeshtë të rima, për në të rima të kam të në të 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 të
Zogun jam njoftë në vitin 1969. Me ka përqyrë shumë të them Zogu Sakor, i lidhur me legendën, i lidhur me teologjin, i lidhur me besimin për Zotin, një artist dhe një poet shumë i shqyur. Me Zogun mund të them se Gjartenane një mjoftë të punë, unë kom pas marua të arsimin e mesa të bujësorë që rënëm, ajo teknikë gjometër, kuadrë të dy të mesën në firmën bujësorë të sokohëm, jem një a du të si në ndarëma dhe e di që në ndalë zëndi. Përkosishtë, me breta tje. Historia e Zogut është shumë e gjatë, po është shumë pozitive. Historia artistike ti është këmujse, me fantazi, të zhuar, të quar me gjumi, një pëntorë që të këllar asë dhe kërësmonja e prejkoj dhe shenjë, por ashtu me materica eci krasmeje. Vetëm si të shokë të një që tjerë zakonshëm, në atëko nuk pranën të imat të shkojnë hape e pa zogun, nuk pranën të sëpërrama të shkojnë zogun një mësen, pa të në kërështë në eri. Dhe një nga një dimen, në që të vazrojmi, si të vazrojmë vazit e mishit, dhe këtë jetë mirë. Gjartë në në ka filluar aktivitetin artistik, në Vlorë, ka se një gjithanshë, një kërësim të arrestë kërështë e mirë, shpeshe me borë i qëndë, mos i koreograf të retit, kur marrova shumë në lartës dhe mos, ka qenë shumë kritik në e vinë, e cila në marë. Êshtë pismarës në festivalin Vlorës, në gjërë ka se që nga 73 e në rapë, në orën 74, në Malëzi, gjitha dhe me pëzimet, dhe një aktivit shumë shuar. Është Zogu, që më e këtu akoma, që ne ka fut, me ka mulje, profesor, për qeshtë të lekcimit në Nesko. Është Zogu i sajtu i parë, që më pati e mua, a dhe unë i miktu, duke i thamë se onë këm këtë dhe, po kem shumë të rëshkirë të qarë, e se të të qarë se shkirë të qarë gjithë borë. Duke u rëzume e duke u qurë, ku qëmë qëmë ma formët. Dhe disa zogë këm bashkë me mojnë, duke me mora të mundë, organizohëm konferencën shqenësore, organizohëm filmimet, në atë verë në sëndicë, dhe nuk këm da, pipin sëndicë, në atë verë dhe në vjeshtë në rejë. Historia e Zogut të ftashëm shumë e gjamë, shumë madhe. Ne do mundohem e tërë shumë e mama rritin fond. Falendarve shumë të vlajnë Gjeritin, që e ko marë kërësi për që më stanëshojnë dhe në ti. Së më gjerë a pa një një këra. Që që të këtë e këtë. Pa më falenderojmë profesor Skënderin për fjalën e tij, ndërsa ne vazhdojmë të shpalosim veçoritë e krijimtarisë poetike të Zog Hysenaj, kësaj radhe nëpërmjet zotit Tan Kuca, mësues i gjuhës dhe letërsisë shqipe dhe votues. Përshëndetje. Në përmjet veprave poetike, Zog Hysenaj krijoi kodin personazh të tij. Pikërisht karakterit në gjumi, përkëm jetën dhe zbakan të saj. A i, herë për kundet e gjepë, herë malështohet, sa mali, bëllë gjumë, që zbëronë njëre. Gjeshmëria në energijës gazmonë në qenë në ti, bëllë e tërë, por dhe prusë, pra, gjëndët këdojnë në do, andronë dhe e pusë jetën. Vajtë e kënë pasyre e ti, ku le zonë me petën. Si dhe rusit përmëtari i fëqurit, a i shvesht ka njurë nga pëqurit i kohës. Dihit që është petë vjesha, kërori e ujë që mëgullon, që sërinë në zërët dhe pikrime e qëtëve, a i lepsat manjat dhe madhështuot vetë pasi ato. Pra pëtunin në gjithësit një shkala, për te stufte, ku a i njeti për vjetë i duar. Në gjithësit s'ka i karas, lekës, urizohu, gjari vjeshkës, buri kamës, mërëti valës,
Zëmë Sokolli Sëmërramës, kjo është një përkushtim i redaktorit Zeqe Lushaj. Gjatë për gjendit për bisenit, mban aromë brandërore. Në tesë sakices i kanë ban ujë një njësë. Këtu varë bëj autorit është hanë në ngushur. Asë mund tjetër tjeni nuk linë si në linë e ti, si në vonë e shtëpinë e ti. Ujë në comër, ati po zja i lëmë. Muza shpërthën e andra ka shakitet për e mëngjeset e të minore. Institucionin e letresis, autori e shë, si odën kuburat dresohen në utin e tyre. Aty, autori është banor i përreshën. Leth, ushtjehet, njëston e punën për te imaginatës dhe fjatë e tjera është një kujërën sa dhe jeshe. Maltimet i duhe në mësit së autori. Aty nuk janë pjesë e referimit të poa së ti, pra në rrinë ljarë, sepse të rrinë e të salës i jetës janë të zanë në mëjtimet, gëzimet e përjetimet. Ato janë ato që zohu është. Lajkëmëtimi autorit është vërteta. Vërteta dëshmonë berat një autorite dhe ti me një personalitet të reshu dhe të atribute, që borojnë lindë, vëtike, njëri pa fund, shpesherë dhe kritikë, që lezohet e kuptohet pasit kesh në janë dy kodra të dërmjetë. Fillimi i shkrimit të tij të fut në rrugën pakse, dhe sa fundi qartëson krenarin me cilën ndihet poezia. Figuracioni letrar i Zotit Senajt Luan Cicmic, se cila figurë zë një vend ku tjetra ka zënë në barë. Me mjantin e burës pashtesh në popullit, portretizon legendat e folklorit Macil Qakohës. Me një shtri i zjedhe i përdor figurat e tila si Barsi Buza Udueke, Barsi Dili, Bësh Ndrit, Qelem Shelë Synin e Tim, në përskema Lisi Dim, Preshe Zeni Një Baar, Barsi Reza Valzris, Gjita, Flak Poqesin Mull Nga Qita, në Reze Dilit, Jan Sartue, e tjere tjere. E shumë shumë se sarë tjera, populore, japri figus, pëzis, një muzikalitet të njashën me muzikalitet në këngë dhe cikit kërshime. Sa e do të gjatëbojnë, e bojnë me kra shtëpia e fatit tëtë, sa një bjesha tëtë, a që të rishton dhe një atyre e këtë shprejnë në tjera edhe me poezin me regji qaj shatejnë, në mbjullin cilës shprejtë, që që vetëm metën e duar në brinë, shtrishtim. Këtë brinë këtë qenë edhe në pozitë, mësluaj për vendit, edhe pëse ne ikëm e vetëm të nanë, edhe pëse ne ikëm e lejnë të morë, në pritë aty për ndonjë nanë. Autorin e shumë i gjeshëm dhe i përdajësive shëqërore të shokuaj, e më dhe fosin ato. Aji, ma morë në abdylin, titullë një poezie nga do t'i burë. Dhe por të vartonë, nuk e përbin të të bukën e zezë, të përzire të zirë në unë, tha, është e keqë, dhe vetëm ishte, po fiste dhe vete. Ose një poezie tjetër, thotë, të mos kësë dhe fjara, sepse qenë një butë, asë namën e vetë së tijë, se dy nana i vojt i shterë e si dalin. Sa i këzohet një botet të mirë me njerë shkirë mirë, se i tim ishte dhe vetë, a i gjuar në komptatës jam të ti. E këtë e shpër e qartë atë jash për pozit, kush është më e mirë. Ne ujqit e duam njëri tjetërin, i duam ujqit, po i njerëzit, këtërin, këtër që ndonin, si një detarë si aftë, një të bëndë një malë për tërë shqiptarë të tura nga padrësit e kohëve që të mos përkosohen, që e patë në lafër dhe dhe lërë. Në pozinë, ma në malë i përkosohen zotë, sa afër të kemi pasë, sa të ashtrish, vetëm një grimë, dorën, e sa lërë, një që në jetë. Dhe përgjitën sa të pitë e retorike e jetë, me një shumë pikës dhe një pikë të dike. Dhe propetike e Zotë Kristina e kërkon e meriton sëndim shumë të nëzëruar e shumë të dhuar, sepse gjerë dhe zemë
është të vet ajo. Ka sa shkruam, ne është vërsh sa për te. Su përdojnë një shprej bukloj që përdojnë autorin një bazime tipu në librin do t'i burit, duke shkruar për trashgimin që duhet për janë prezave. Edhe kur ne t'jemi harruhe, librat të të gjatësi për ne, libra në besa, me në të të shkansojnë vërsh sa për te. Për mërë. Të çmuara dhe gjërit e krimtarisë artistike që nësolli profesor Sana, parë të çmuara sa të të zatë vargjive që do të gjojmë tani të interpretuara nga nëzënësit, nga poezit e të ndërgurit, Zotë Hysenaj. Poj t'i bjesh ke barë, për qëto brez këndjen këngëtar. Këngëtar e këngëtara, kërtimtar e kërtimtara. Malësort këtejnë shumë loj e këtimesh, bashkë si shqipër fluturojnë, si kreshnik me krash qipesh, këta artist, këtej e kënojnë. Dhe më dëmdua sa nga kjusini, pas sa gure në ujtëftot, që prej toke ujgur kjeri. Gjithka i thonë kësaj toke bote, dhe nuk dua sa nga kjusini. Që kur linda ma lanë këtë emërë time, njeri sot ma i emërë të zagë, që a ditë? Pa ditur se të gjithë poetët e botës më njënin, të tjerë dhe të më njohen, dhe të më njohen të gjithë. Të timi qohë, si kur gjithë poetët bashkuen, si ku gjithë poetët... Gjete më nërë. Posë e mëtësënë, në vashë e vashë. Sëga për në, që ka? Si ku gjithë poetët bashkuhën, edhe ata që vdicin e në nërë pas, atë zëmë shumë nuk do përnë, vërse poezi që lezuhën, recituhën, raftusën, plurusën, harruën, së bashku me ne poetët, që të raftusim e dhenem dhe një dit, prap dhe t'jemi gjallë. Me vëtë ti mu të sejba. Thanë së rufeja, gjuaj të mistanishte, flaka e mbuloj sharin, ujqrit mbëllën dyërt, era u lëri u sjurqrit, nuk gjeta as zanim, as lakën e drumve, as lukën e qenit të dera të rris, as lukën e borës të gjeta u kësejba, bashkë me vetëmi, i farim t'i me. Rjedhe një dit, si që me ndur natës si kam brudit, i shoma ditën time. Pas e saj vind ti prap deri në agin, përgjerish e kap ditën, në duar të mija të ngrime, i përgjerohem me fuqin e shpiritit tim, i lutem dhe i them, mos ik, rjedhe një dit. Fjallë besa, pas ushtimës së fjallës time të dënë, djerë në fund të detit jam shytur, nga fund i detit prap jam rritur, me mbajt atë fjallë, bes e buri. Zdisa kua e kam ndëruar në vrap, si agu i meri i baladës, si pak të fjallë, pas taj, unë si jam në unë. Loti burit, një pikë loti e burit për derdit, që më të rëndë në botë nuk ka. Nërebesht sërët flakës jetës, si e ka emrin, a i burë që sëra. Po të kishë mbetë për më qajtë burit, e loti botën do përmyste. Po më mirë, ju dha që ndresa, duke qarë stuve i të mdise. Faleminderit nëzënëse, ndërsa tani përtetojmë një materjek përgatitur nga Sandu Shpapaj, që për është të e kohëra nishtë do kemë kënësin të arizojumë, lidhëm me kontributin e Zotë Hysenaj me gazetat kombëtare, Tribunat Demokratike dhe Nacional. Të ndërruar pjesëmarrës,
ndjen vërtet emocionuar të flas për mikun ton të paharuar Zog Hysenaj, i cili më ka kërkuar kohën nga jeta në kulmin e punës së tij krijuese dhe publicistike. Zog Hysenaj ka kanë pas edhe një publicistik të larmishme, të pasur dhe të shtrirë ndër dhjetra vite. Bashkëpunimet e para të Zogut me media dhe shkruara fillojnë qysh para vitit 90 në gazetën lokale Shkëlqeni. Vijojnë pas vitit 90 me gazetat Dardania, Tribuna Demokratike dhe gjatë vjetëve të fundit me gazetën Kombëtare, Literare dhe Artistike Nacional. Zog Hysenaj, si publicist, ka livruar të gjitha zhanrët gazetareske si lajmin, kronikën, reportazhin, vëzhgimin, fejtonin, opinionin, si dhe komentet e karakterit politik, social dhe shoqëror. Si poet dhe studiues ka botuar në Gazete Nacional një numër kritika shtetërare, recensione për libra të miqve të ti, si dhe shkrimet të karakterit polemizuas. I këti karakteri ka qënë edhe shkrimi Zogut. A ishte dërdi shaqa spion, agenti sigurimit, instruktori stërvitive të trupave guerilase, reflektim rreth misionit televiziv kushtuar këngëtarit të madh kosovar. Në këtë polemik, Zogu kundërshton ashpër përpjekjet e autorit të një dokumentari të televizionit shqiptar, i cili deformon të figurën e dashur të këngëtarit Dervish Shaqa. Zogu Hysenaj në fillim të viteve 2000 ishte pjesë e redaksisë së gazetës Tribuna Demokratike të Tiranës. Aty ai bashkëpunoi me drejtorin e gazetës Xhevat Mustafa, kryedaktorin Vasil Tabaku e të tjerë partnerë. Në këtë gazetë, Zogu ka publikuar me dhjetra shkrime që shprehin pikpamjet e tij për demokracinë, lirinë e shprehjes dhe rolin e medias së lirë në demokraci. Zog Hysenaj në mënyrë të veçantë bashkëpunoi me gazetën Letërare dhe Kulturore Nacional, e cila botohet në Tiranë dhe shpërndahet në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, por kemi fatin të kemi përditshmërinë e tyre edhe në rrjetet sociale dhe në internet. Tek Gazeta Nacional, Zogu publikoi shumë reportazhe interesante, por anësy shkrimet dhe reportazhet gjatë përgatitjes së dosjes për aplikim në Ministrinë e Kulturës për futjen e kërcimit të tropojes në listën e kryeveprave të trashëgimisë kulturore kombëtare. Gjatë kësaj periudhe, Zogu bashkëpunoi në shumë shkrime, por edhe si konsulent i shkrimeve të karakterit studimor, shkencor, që botuan studiuesit Muj Buçpapaj dhe Skënder Haklaj për kërcimin e tropojes dhe sidomos gjatë përgatitjes e konferencës shkencore për kërcimet e tropojes mbajtur në Berancur në dhjetor të vitit 2016, ku Zogu që i angazhuar pa ndërprerje për gjatë 2 vite radhazi. Ai ishte një publicist pasionant, që shkroi mjesit të rrjedhshëm, e gjuhë të pasur, duke përdorë në shumë një shtri fjalën, duke ndërtuar një frazë të qartë, lakonike dhe të rrjedhshme. Shkrimet e tij lexoheshin me një frymë. Si përfundim, mund të themi se Zog Hysenaj kras kontributet e tij si instrumentist, valltar, mbjetës folklori, studiues, poet, kritik arti, teolog, e tjerë, ka lënë pas edhe një trashëgimi të pasur si publicist. Publicistika e tij ka pasuruar gazetarin bashkëore, duke i ushtruar kështu emrave të gazetarëve dhe të publicistëve të njohur nga tropoja, të cilët kanë bërë dhe bëjnë emër në vendet, në mediat e vendit dhe në ato ndërkombëtare. Publicistika e Zog Hysenajt pa dyshim e vlen të studiohet, të mbledhet dhe të botohet një libër të veçantë në dalën. Faleminderit shumë zotit Aleksandër Buçpapaj për materialin përgatitur. Faleminderit për dëgjimin. Ndërsa tani për t'ju kthyer vazhdes aktivitetit ton, ja japim fjalën zotit Gzim Prenzaj, humanist dhe veprimtar i shuar shoqëror, do të na referojë për këtë të nderuar familjarë të Zog Hysenaj, të nderuar pushtetar vendor, të nderuar artist, poet e publicist, miq të Zog Hysenajt. Të jesh artist, poet, publicist e teolog është të pamundur të mos reflektosh në veprën tënde të humanizëm. Në këtë kontekst, edhe Zog Hysenaj, në kënjë të rejnë ti të shumanshme artistike, poetike, publicistike, i manifestoj më së miri të pare të humanit. Dhe askush më mirë se arti dhe artistët nuk mund të përcjellë këtë frymë. Ishte vetëm 18 vjeç kur Zogu mori pjesë mes artistëve të mëdhej tropojan në festivalin folklorik të Gjirokastrës, ku mori pjesë në katër prej tyre. Dhe kështu ishte pjesë e këtij ansambli
kohë kjo kur arti popullor tërpajan arriti kulminacione, kur valët dhe melodit tërpajane u banë repertuar për ansamblin shtetëror të këngëve e valëve popullore. Si instrumentist dhe vaktar, pranë ansamblit të tërpojës, Zogu formuan si artist me korifejt e mdhej të këti ansambli, mjeshtë të mdhej Ali Mula, Fatime Sokoli, Isuf Halili, Skëndër Akraj, Gjëvajre Gashi, Delimet Alijaj, Fatmir Beçani, Semnika e të tjerë. Duke ndjerë si obligim moral e shëqeror në e artit e artizit Tropajan, në vite, Zogu Senaj në vitin 2013 në Kosal, përëron libër në ti një pëjmë folklorike me titull në sofrë në artit, në formë një tufë katolina që ju dharon i ofdhuron këtyre artistëve. Pas vitit 90, Zogu studion për teologji dhe kryen për disa vite detyrën në miftirë të partë të Tropojës, duke qenë një parë në këtë funksion në periudhën postkomuniste. Me ndrimin e sistemit, Zogu Senaj u marrë në publicistik gazetareske. Vitët 90 janë vitë me ndryshime e vetë në formë, por edhe për majtje, por edhe me sforcë e problematike të shumëta. A ju shquë për dhe të shkime analitike e kritike, se do mos në luarit të shtypit të djavë. Në këto shkime u të rëgua real e koherent dhe i paanë shumë në gjykime. Poezia ishte fusha e artit të fjallës të shkruar, ku Zogu e gjetë i vetën mjaftë mirë. Vëllim të ti poetike, si sumërzit ka bjeshka pa mua, pak të fjallë unë nuk jam unë, i them ditës rrëdhën e di, loti burrit e të tjera, shquen për mesajët humane që jetë për mes poezive të shkruara me finesë e me një gjuhë tërhese dhe mjaftë të përshtatshme për temën që trajtonë. Mjedisi natyror dhe human, ku lindje u formua si artist dhe poet, ishin tema kryesore që i trajtoi lidhur kjo me problematikat e shumta që solli tradicioni gjatë. Mesazhet që përçojnë në këtë vëllime poetike, ndonë se në duke të thjeshta, atë janë thella e me largëpansi. Do të mjaftonin edhe vetë titujt metaforik e sugjeruës të librave të tij poetik që përmendëm më lartë, për të parë se sa artistikisht i përcjellai dimensionet e tij humane, duke thënë se e lën një fjalë që do të jetoj më shumë se unë. Vitet e fundit Zogu pati probleme shëndetësore, ndërsa pritej ta ndërprisë të kenë drejtë letrare e kontribute shoqërore në shërbim të kulturës, përkundrazi, ai thuajse u bë më aktiv dhe më prodhimtar. Duhet përmendur dhe vlerësuar kontributi i tij në përgatitjen e dosjes për kthimin e tropojës së UNESCO-s, për të cilën foli profesionalisht mjeshtri Mas Skëndër Akraj. E ku ka vepër më humane se kjo, që arti popullor tërpajan të jetë trashëgimi kulturor botëror. Po kështu, vitë fund të jetës, punoi aq shumë për veprën Dyan të kullës në Dyan, një triad publicistike letrare, kushtuar figurës së Benakalis dhe Fisit Molosmanere. Ka bërë mjaft hulumtime, intervista në Kosovë, Lavë Guci, Vulfa e Shkodër, për të formësuar në më të mirën e mundur këtë vepër të cilën e kishte çuar gati për botim, por ajo u botua pas ndarjes së tij nga jeta, falë mundësimit nga vëllezërit e tij, Xhavit e Shven Sokoli, të cilët bën gjithçka për shëndetin e tij dhe për dalën e drejtë të veprave të tij. Zog Hysena ishte familjar i mirë, veprimtar i shoqëror që i tashije të këndshme çdo ambienti, mbrëmë të pjesën çdo eveniment artistik, letrarë në Tropoj, Gjakov, Tiran, në bandë të lidhë të ngushta me grupime, shoqata letrarë kulturore, duke bashkënduar me to. Në manifestime u letrarë konkuruse, mori pjesë vazhdimisht, ku edhe ishtë vlerësuar dhe me çmime për poezitë e ti. Sot në këtë vërmëtari për ruse të vepës letrare, të dhe me vlerë që në Lazo Gjuzenaj, do të dëshëronim që ta kishim këtu, e ta uronim si që kemë ruar sa e sa herë. Për kështu largohet nga kjo jetë artistët e shkriptarë, në mënyrë të papritur, në lënë mallë në dashurinë për ta, mallë që e shuaj më artin dhe fjallë të mdje që në lënë, dhe se për një gjitha ta, që vej për një tarë për jeve, dhe për zë kësokonin, dhe në zintarë në detëroj, ku i tjeqë në zitë shumë, në raftë të libra të kërkom. Mi falem në rrës. Dy fjallë për besimtarin dhe poetin Zog Hysenaj. Përshëndetje për familjen ndëruar të besimtarit dhe poetit të respektuar Zog Hysenaj. Përshëndetje me përmendje dhe respekt të veçantë për të gjithë ju. Zog Hysenaj, simbol i besimit të bukur dhe i zelit poetik. Me ndryshimin e sistemit politik në Shqipëri, me një herë pasanjes ateizmit të vendosur në vendin tonë në kushtetut, Zogu Hysenaj ishte miftiu i parë në Malsinë e Gjakovës që bo në fillim të viteve 90. I madhi Zot deshti që ta pasuroi dhe ta pastronte shpirtin dhe zemrën e tij
me ditën e besimit. Në kohësit të mos e pranoj të vërtetën, njeri u që hiqet nga mbresësia mendimit. Në kohësit të mos ras, njeri u në rrugën e drejt, kur threç bukuria shpirtit të ti. Fryma shpirtit të ti e inspiruar për ajeteve të mrekullueshme kuranore, që janë shenja të Zotit të gjithfuqishëm, thret për në rrugën e drejt, për mes fjallës e bukur. A i në ngrohë, edhe për mes bukurisë e vardëve të pëmës e ti, me fisni hri për artisti. Në rrëto pika, që pretë, pëmë poetit e jetës shpirtërore, në dohet një bishë të ujitur, me vesë për njësësh, dhe në rrëzët magjike të rëmejme të shpirtit. Poeti, me një gëgështë që i shkon bukur, për mes një arti të arritur mjeshtërisht, mund gjitë gjeshtë të poezis, që e bëjnë varmë në ti të but, për madhuhës, të veçant dhe shumë të heqës. Dhe me mbyllje pak vargje për portretin e poetit. Zog Hysenaj ishte një pish kodrinë është e lidhur me fishlimet e fladit dhe me bylbylet e djeshtës. Zog Hysenaj ishte një burë në rrugë që shuën eqin e djeshtave që në gjithën në përmalim. Zog Hysenaj ishte një shqipe që shikon dhe lartësi të rafshnartave e të majeve dhe i shkrinte ato në këngë. Zog Hysenaj ishte zëri shpirtëror që përcillet për mes paqes për të bërë të bukur njeriun dhe fytyrë në dheut. Zog Hysenaj ishte pjekuria në ndimit poetit dhe në beti në kujtesin e kohës. Ju falëndroj për dëgjimin dhe dëshoj të gjithë dhe barësi dhe suksese, Zotin në rohë poetin, Zog Hysenaj këtë burë të pjallës e bukur. Tani të nërëvor pjesmanës, kam kërësin të ftoj këngëtarin Gjok Mungaj për një këngë kushtuar Zog Hysenaj, një tekst dhe muzikë nga vetë. Oh,
goja. Shumë të goja. Një rëpok është të bukur me të tjera dedikime, sepse në fakt Zotë Hysena jo vetëm nga ka danë krijim të ri dhe vepra të bukura, por nga ka frymëzuar që edhe ne të shkruajmë dhe të dedikojmë për të. Pra ndaj ftoj Krasniqin për të interpretuar një poezi nga poeti Ali Syle, kushtuar Zotë Hysenit. Se brisa të shkruaj ka shpejt, shtektovë i bërshëm në bërstin, dhe lëndyshe, mbi tela vargjët tua. Nusë në fjolla bore, veshë poezi, hi e vladi, male prushin në krua. Mosik, i të ditës, rrjedh në dit, të rrideze flak në valbor në dri. I thinjë linde, djesh ka të darit, ike, si ndër stani në vri. Dikuk dhe ishte si me zana mani jem, hynor, i heshtë të mësanit bën një hon. Fyturo si zogë, lartë për mire, penën a dheshëm, shpirë të tanjohë. Folklorin për kunde me qelin e puthur, me tokën që a hurpe më nështim. Librat dhe qëllën emrin tënë të bukur, co pëzjulli, gemërartë në mëshimë. Apo këthesh, poet, pashat zot, nana nilat të shmadh me ty. Leti pëshoj e bekuar atok, mbi lam të mirën, t'i shtrydh, dy pika qi. Falemderit. Ndërsa tani ftoj poetin Ali Geci për të na dhënë vargjet e tij të dedikuar Zotë Hysenit. Tani, në fakt veçantë përshëndes të drejtën, i cili është tekunkar në Zotë Hysenit. Do të kam një poezi kushtuar për kompozitorin për vdekjen e tij. Sa ti zarrës në kapitullet, kushtuar Zotë Hysenit, kërë kësë një Shqipëri. Zërë Hyseni, zërë ku të kam, se s'ma qenë atë telefon, as punëzir, as punëziran, as vesarë s'ma në gjithërë. Kështu në nërbura së shkanë zakanë, pra shëtë fondit kurë ndamë, ditë bajramë nga ditë shkanë, urtë këm kryshë dhe kutë prej guri, sy e fasë prej flamuri, së pensë se shorë të një shtë lëmetë, pra shëtë fondit një përshëndetë, zemën time si më bërkëmet, që të një këmërësor në fletë. Të vjetor 2017, jam hidhur për mu të roket, për të imasë një më pikruar me zymer në zirën kërë këmë bisenduhe, të se zana më kanë shqituhe, për qanë marësia për këtë rrimë. Ndajmë se bashku këtë piklim, se godit i shpirtin tim, qanë tiran me këtë gjysen, për artistin që masë e kemë. Shpirtu i të betë tritë, lapidar në temë për Shqipërisë, pena jote në lëgjërim, lam të mirë, amiku im, u të akoshim në emshim. Nërsa të një të ndërëvër pismarës, kemi knetësin nga Shëqata Letrarë Kulturore Gjelatin Gosturani të Tropoj, e akordon mirë njohje pas vdekjes Zotë Hysene me motivacion, për vlera të shquar në fushën e artit, kulturës, krijimtarisë artistike letrare. Titulli dorëzon nga profesor doktor Rexhep Abazi për familje. Republika e Shqipërisë, Shoqata Letrare Kulturore Gjelatin Gosturani Tropoj, jep mirënjohje Zotri Zotë Hysenaj pas vdekjes. Me motivacion për vlerat të shquara në fushën e artit, kulturës dhe krijimtarisë letraro-artistike. Kryetari Ali Syllaj, sekretari Arden Malvate. Falemderit.
Zoe Rostin se shkodita ku nuk i dije. Me knasim më të madhe, mora ftesën në të veqë linke e verimet. E knasim e bënda jo se dhe tjenë mesin e vëzërve dhe motrave shqiptarë. Dhe për këtë artistë të madhe dhe si kur ti kisha orë në këmpë, nuk do të përdoja, nuk do të më vinë të vështirë. Përshëndes sekretarin e shoqatës, zotri Aliun, përshëndes bashkëpunëtorët e ti, miqtë e mi të vjetër me në krye miken, profesoreshën Armatin, profesor Nezirin, profesor Bezhaunin, mikun tim shumë të madh, zotri Ali Gecin, që ishte pak para meje këtu, për cilë përshëndetjet vëzërore në emër të shoqatës së shkrimtarëve Feniks të Preshevës, përshëndetjet e kryetarit edhe të anëtarëve në cilësinë e zëvendës kryetarit të asaj shoqate. Faleminderit shumë, uroj që këse aktivitetet të kemi sa më shpesh. Shumë për kontributet e zogurit në gjitha fushat e artit dhe të letërsit, sigurisht që edhe miqësia është ndërpikat më të forta të njerëzit dhe një të vlerat më të shumëra. Që që pa diskutim që do të japim fjallën Afdi Regjës, miku i Zog Hysena, i cili është i premishëm zog këtu. Të nëruar, pjesë mars, në këtë të bimë, me Beran Boja, për një djallë, Malsis Jakobës. Unë e kom të e zhjithë borë, sepse kjo përgjoj të një djallë temi, në asë në bimë, si më konë mundë sa të veti, dhe përgjoj që shumë. Pra vaj, halëndëroj organizatorin e të një dubimi, që është Pojta i Zogit, Gjamiti, pandoroj të smarësit nga tjitha krevat e shqiptaris si kanë pasë mundësi sot të marim pjesë në këtë tubim malështor për të njoftë ma apër me zëtsina për djali të bëjon që linje pari natyra për të animuaj komik shqiptar në të gjitha fushat e sidomos në artistik. Kështu si këmë organizativë për 3 vjetës për biseduar për të ndjerë të vërtetën e një njeri të bëhuëm për të suash në shekuj dhe bile Ra Muhammed i ditë dhe i thashë, se morë kësë iniciativë, zonë, sa në kërpata zërë me morë, sa në kërpata në morë, zërë ata se më huënë. I kërpanë në e qërë me mujtë, në dhe me përgjithësën si historionë, me barë shkële ma në mojë votën, i një për një kërënisë, me shabazë majtë ma zjekën, i burin dhe ruëmë, që ka allonë një sëri e në shumë fusha që i populli po sargojë 95 anë gjahë si disë. Pra daj, une jam i shëzhënuam nga i lajzër të shokonit se nuk këmë kolaj të rinë kompakt gjitha këtë kreone shqiptare dhe mas humjes ti gjallor që të pëjam një të smoshe dhe i njeli një histori me libën e Minakalis të pa përfundove në duajt e ti po përja përfundove përja përësën vlovi ti të cili përmën edhe në komësët pa jush të përkëm shëntu dhe me këshalje i plasë të lafe me linjet madhe dhe ka qenë e nevojshme para gjithë këne burave të arti
historisë. Me përzije mua veti pak edhe me një qëpan të pashkull 94 vjeqarë. Prandaj, do kjumërëm Shmarjen, do kjumërëm Zog Hyseni, Zog Shokoni, është i partë ekshin e kemë në qëndër vëndanjes dërë në omë dhe prezave. Me njekë gjurëmat e ti, shala dhe familja, e ti, e djani, e zërë kjullë dhe rogë, për këtë pjesmarnje si një rogë, në këtë ditë, për luëm e të sotit, 23 shkurti, me një veri, me një veri shumë të e kërësëm, këni marë mundësin e një varë, edhe lëllë, edhe njërë, zërë kjullë dhe rogë, për bekopë, Ju dhe kur për shumë harëm, jetë a zokë shokoj këtës, zokë shenit, halim dhe shumë dhe për pjesmarëve ti, për pjesmarëve ti, se nërhakta, si gëllon shumë mundësi të rikësaj kreve, e për të gjithë dhe burat ma tjetë a juaj. Dhe kur jemi këtu me Gjedik Hysenaj, dhe Zog Hysenaj, kemi kënaqësinë t'i japim fjalën për të thënë diçka dhe për të përshëndetur. Faleminderit. Faleminderit. Jam pak emocionuar për hirën e vërtetë se birri juaj ka mbajtur tensionin në Cape Town, ka folur para qindra njerëz në Budapest, e në Mississippi, të Amerisë, por kur më emocionuar së më qenë. Kur letra që i shrujtë natën, gjithë natën mamë, nuk më të doqen dhe sot atë të shura, s'ko ma zgjan që atë lezojnë nga të që shrujtë mamë, sepse me ndëshua të ju atë mendime. Unë në jetën time, e ndije i vetën si shdo kushtë që si kam askujtë borë, por ju ju kam shumë. Për të në zirë ju kam shumë borë, juve, shoqatës ndërruar artistike dhe në vindë përsorani kam shumë bërgjë. Atyre artistëve të rinjë u kam shumë bërgjë. Po dhe të artiste që i shokë të që janë gati që pikrisht atë që thashtë të zogu, kur më së qani, kur më zvajtoni, bëni të fort dhe jetën mërë në ashtu që kashë. Në fakt, unë gjitha amanetet këti e këmë darë me enën dhe do t'i realizoj, së më kalon amanet me fjallë, por veprat e ti i kalon në mes dhe unë do t'i realizoj. Para ju shkëm frikë që një premtim nuk e mbajnë. Premtim për qenë i fort, dhe në shumë shirë me qenë i fort që të morë një riu, por a ishte i fort dhe në momentin e fund që ju dalë në ne, me përqafime, me buqësjes e me gjitha dhe unë sot këtu jëmë, për të thënë që amanetet të ti do t'i qëjë në fundë. Unë ju falenderoj shumë, por me ka një gjithë. Me ka shtyrë të alizej veprën madhët të ti kula dyonës në dyonë. Kam bajt një amanetet të ti që me sinceritet s'ke hendruar asë një gjithë është si që ishte sepse dikun në atë libër shkurtet që kam marrë përsi për të thënë të vërtetën edhe në qovë se dikuj të i vi njërë, në qovë se dikuj të i vi keqë. Kur pasha të mundin që kështë e bërë profesor në zirë, kur pasha të që kështë e lezuar që dhe aji profesor, doktor profesor, është e vunë në vërshëtërsi për të vunë, emën të ashtë ajo, triologi, histori, të artistika për të dhishtë, për mu ishte shumë shirë, por kur e lezoha një ofta histori. Unë dhe e tham gjarë shumë shkurë që dhe dhe jemi lodhur, por realishtë unë zohën dhe historinë e Malsis Jakovës po njoftë nga përmes veprave të ti pas vekës. Duke përjaqëtuar së mërën, unë nuk di që kush i ka qëndruar se ka shkanzuar ma shumë kohë se unë me Zogu, sëse koha në Zogu është, Zogu ishte gjithmonë në konflikt dhe Zogu nuk ban kur slav dhe nuk ka rekur kur qëndroni mafër me ta dhe në evën ca policë të policisë bashkjake dhe përtiti njerë dhe i tha. Aman, tha, mos vërtit, tha, vlajt, tha, së vëmë zog, e treme me fluturoj. Zogu ishte i lirë, dhe realisht pëmullon dhe unë, dhe zogu që nërë i lirë gjithë morë,
gjithmonë u përballë. Dhe sot në këtë vend unë shoh gjendol profesorin tim të fëminis dhe me shumë mall. Pra ishte shpirti i Zotit që bashkoj me Zot, me Zotin gjën pas 40 vitesh. Kur dikur kur unë isha fëmijë dhe drejtosha në punë, dhe dikush thjesht për golfin e bardhë dhe këmishën e bardhë që mbajsha në punë, më procedoj dhe me çojnë gjyq dhe gjendohu, tha, le ta këshillojmë këtë djalë për një, le të vazhdojnë punën. E kur dolëm mrapa shpinën, tha, ki kujdes, tha, se edhe të futin në burg. Pra, edhe pas vdekjes unë po ja shoh atë mirësi që po më ndër pas vdekjes po më takon me miqtë e tij, edhe pas jetë u nda nga ne përsëri zogun, po shoh mes dhe po ja shoh ato mirësi që bani. Unë ju falenderoj shumë, nuk mund të flas dhe nuk mund të them atë që thën ju, atë që ndjen ju, por them vetëm një gjë. Pikërisht atë që ka shkruar zogu aty që unë do ta them të vërtetën. Pikërisht atë që ka thënë Zogu që unë duhet jam lirë, pikërisht unë më shumë se kur po bëj atë, po jam në konflikt me shumë probleme ekonomike dhe financiare, por po qëndroj besnik sa i kishte të drejtë. Qëndroj lirë, mundohet të jesh i drejtë, aq sa të mundesh dhe pastaj tjetrit bëj punën e tyre. Faleminderit të gjithë dhe mirësi të ndarë. Dhe tani kam dy gjëra të vogla. Me qenë se keni ardhë, koncidojnë që ora për shkon Valdreke, jeni gjithë të ftuar të hamë një drekë dhe të bëjmë atë që tha Zogu që dhe në ditët më të fshira të jetës, këndoni dhe kërceni dhe të rrim dhe të akthejmë të takim në festë, sepse të këmë festa në përkërë. Dhe dyta, ata artist të rrim të tropojes, që sëtë të duhen me shumë dashuri. Ato artist dhe artiste që të këndojnë dhe të kërceni, unë i thamë shëqatës të organizoj kur të doj, ku të doj, të qoj zërën e tyre ku të doj në Europë. Jam onaj që të i mbështes që zërën e tyre, qoftë ja shtetit, qoftë në Tiranë, qoftë deputimit, qoftë në konkurse, qoftë në rastet të tjera për të mbështetur që ata tjenë, ata bilbila, se si së bilbilojnë sot me shpirtin e tyre, letë bilbilojnë pasion e tyre, do t'im shtesë fuqimisht dhe shëqate ka për të tyrë që të me njëftoj mua, të me kërkoj mua, t'im shtesim ata djem dhe vajzë atëri që t'ecin për parë. Falem dhe e shumë. Zotë i dhe kohë. Jam i të urë për parë. Dhe realisht nuk ishte mënyrë më duke përmbyllur për këtë aktivitet, por gjithsesi dëshiroj t'ju falenderoj shumë gjithëve për pjesëmarrjen. Sot nga gjithë këto time dhe nga gjithë çfarë dëgjuam, mësuam që në fakt vepra e Zot Hysenaj na ka lënë të mësojmë shumë. Dhe gjithmonë do kemi shumë për folë për këtë. Por në një moment të dytë që do jetë në vazhdim si që thënë Zoti Xhevi, ju ftojmë që të shtroni pyetje, komente, diskutime, janë gjithmonë mirëpritura dhe shpresoj të shihni pjesën e vazhdim. Faleminderit për kohën, vëmendjen tuaj dhe kontributin që gjithë secili dha sot në këtë sallë. Faleminderit. Pasi duke ulur. Të ndërruar, pjesë marrës, në këtë të bim me Beran Boja për një djallë Malsis Jakobës. Unë e kom djerë gjithë borë, sepse kjo përgjohet e një nga temin, në asë në bim që më konë mund sa të veti, dhe u përgjohet shumë. Pra vajnë, falëndërëj organizatorin e të një të bimi, që është pojta i Zogit, Gjamiti, përdoj të smarësit nga tila krevat e shqiptaris, si kanë pas mundësi sot marim pjesë në këtë të bimë malështorë për të njoftë, ma apër me zëtsina për djali të bëjëmë, që linje pali natyra për të animuaj komik shqiptar në të gjitha fushat e sidomos
në artistik. Kështu si kemë organizativë patri vjetës për biseduar për të ndjerë të vërtetën e një njeri të pohuëm për të shumë shekuj dhe bile Ramo Abeti ditë dhe i thash se mërë kësë iniciativë zonë sa nuk e pata zorë me morënë sa nuk e pata në mojë zorë ata se pohuën i ke banë në jetë sa ke mujtë dhe dhe me përinitësën si historion me banë shkële manuaj vodën i nipit në Akadis me shabat zmajnë bashkjekën i buri në ruëm si ka allonë një histori e në shumë fusha ki populli po sargojnë 95 jetë aljarë si disë. Pra daj, une jam i shëzgruan nga i lajzën të kohonit se nuk e këm kollaj të rinë kohën pak gjitha këtë kreve shqiptare dhe mas humjes këti djeloqit të pojam një disposhe dhe i njeli një histori me libërën e Minakalis të pa përfundohme në duaj të e ti po përja përfundohme përja përësën vlovi ti të cili po mërë edhe në kohë mësët pa jush të kërëm shkajtu dhe me këshalje i plasë të lafe me linjet madhe dhe ka qenë e nevojshme para gjithë këne burave të artit, kulturës, historisë me përzije muafeti pak edhe me një qëpan të pashkull 94 vjetarë. Prandaj, do të këmëndërof këtë smarjen, do të këmëndërof Zog Hyseni, Zog Sokoli, është i pa të ekshin e kemë në qenë në vëndanjes dërë në omë dhe prezave me një këshurëmat e ti, shala dhe familja e ti, e djani, Zog Gjullerov për këtë pjesmarje si një ljohë në këtë dit për ljohë me të sonit 23 shkurti me njëveri, me njëveri shumë të e nësër këni marë mundësijin e një alë edhe ljohë, edhe njërë Zog Gjullerov për Bekov ju dhe kur pështu harëv jetëa Zog Sokoj Gonc Zog Hysenit Falemdaj shumë dhe pe pjesmatëve ti, pe pjesmatëve ti, se nërhakta, si galon shumë mundësi të rikësaj kreve, e pe i të gjithë dhe bura të ma tjeta juve. Dhe shumë dhe një. Dhe kur jemi këtu me... Dhe kur jemi këtu me Gjedit Hysenaj, dhe Zog Hysenaj, kemi kënesin të jafim të jamëm për tonë një qëka dhe për të bëshën dhe. Falemderit. Falemderit. Njëm, pak jemi që mojë, për hirë të tëtë se pjerë joj, kam bajë teksionën në Cape Town, kam folë para qina njerës në Budapest e në Mississippi, të Amerikës, për kur më jemi që mojë së më qenë. Kur letra që i shrujë të natën, gjithë natën mamë, nuk më të doqenë, dhe sot atë të shkura, s'ka marrë gjanë që apletëzoj nga të që shkura nëmë, sepse me ndëshua të gjua të mëndime. Unë në jetën time, e ndi i vetën si shdo kushtë që si ka marrë skujtë bërë, por ju, ju kam shumë. Për të në zirë, ju kam shumë bërë. Juve, shëqatës, në ruar artistike, dhe në brindë përsoran, ju kam shumë bërë. Atyre artistëve të rinjë, ku kam shumë bërë. Po dhe të artistët që i shokë të që janë gati që pikërisht atë që të është të zohu, kur më s'qani, kur më s'vajtoni, bëni të fort dhe jetën mërë në ashtu që të është. Në fakt, unë gjitha amanetë e këti e këmë darë me enën dhe do t'i realizoj, së më kalon amanetë me fjallë, por
veprat e tij i ka lanë në mes dhe unë do t'i realizoj. Para jush kam frikë që një premtim nuk e mbaj. Premtim për qenë i fort, dhe shumë shtirë me qenë i fort që të morë njeriu, por a ishte i fort dhe në momentin e fund që u dalë në ne, me përqafime, me buqësjeqe, me gjitha, dhe unë sot këtu jëmë për të thënë që amanetet e ti do t'i qojë në fund. Unë ju falenderoj shumë. Por ju kam një gjë. Më ka shtyrë të lexoj veprën madhe të ti, kulla e Bjornsit në Bjornsit. Kam mbajtur një amanet të ti që me sinqeritet s'kemi ndruar asnjë gjë veç siç ishte, sepse dikun në atë libër shkruhet që kam marrë përsi për të thënë të vërtetën, edhe nëse dikujt do i vijë mirë, nëse dikujt do i vijë keq. Kur pash atë mundin që kishte bërë profesor në zi, kur pash atë që kishte lexuar që dhe ai profesor, doktor, profesor ishte vunë në vështërsi për të vunë emrin tash ajo, triologji, histori, çfarë artistike apo ishte, për mua ishte shumë vështirë, por kur e lexova njofta histori, unë do të them gjëra shumë shkurtë se do jemi lodhur, por realisht unë zogun dhe historinë e malësisë Jakovës po njoft na përmes veprave të tij pas vdekjes. Duke përjashtuar Sëmerin, unë nuk di që kush i ka qëndruar se ka shkaktuar më shumë kohë se unë me Zogun, sepse koha na solla, Zogu ishte gjithmonë në konflikt dhe Zogu nuk u bën kurrë sllav dhe nuk ka rrekur kur qëndroni më afër me ta dhe në emër të ca policistë, të policisë bashkiake dhe bërtiti njerë dhe i tha, Hamon, tha, mos bërtit, tha, vlaj, tha, së vëmë zog, e trenë me fluturoj. Zogu ishte i lirë. Dhe realisht pëmullon dhe unë, dhe zogu që nëri lirë gjithmonë, u përbalë. Dhe sot në të dhemë, unë shëtë gjëndonë, profesorin tim të minis, dhe me shumë malë. Pra ishte shpirë të zogu që bashkëm me zotin gjënë pas 20 vitesh, kur dikur, kur unë qa fmi dhe drejtësha në punë, dhe dikush thjesht për golfin e barë dhe këmishën e barë që mba isha në punë, më përqedoj dhe me qojnë gjysh dhe gjëndohë, tha, leta këshidojnë këtë djallë të ri, leta vazhdojnë punën, e kur dole mrapa shpinën, tha, ki kujdes, tha se, edhe të futin burë. Pra, edhe pas dheqësën përja shokë, atë mirësi që përmën, dhe pas dhekës po më takon me mishtet i, edhe pas dhekës, edhe pas jetë unda nga ne përsëri zogën, po shof mes, dhe po ja shof ato mirësi që bëmë. Unë ju falenderoj shumë, nuk mund të flasë, dhe nuk mund të thëmë ato që thënë ju, ato që ndihën ju, por thëmë vetëm një gjë. Pikrisht ato që ka shkruajtur zogu aty që unë do të thëmë të vërtetën, pikrisht ato që ka thëmë zogu që unë duhet jam lirë, pikrisht unë më shumë se kodë po bëja dhe po jam në konflikt me shumë probleme ekonomike dhe financiare, por po qëndroj besnik sa i kishtë të drejtë. Qëndroj lirë, mundohë t'jesht i drejtë, aqë sa të mundësh dhe pastaj tjetëri të bëjmë punë e tyre. Faleminderit të gjithë dhe mirë si këndarë. Dhe tani kam dy gjera të vogla. Me qenë se këne ardhe, konë që do t'i ora për shkon vakdreke, jenë gjithë të thuar të hamë një drejtë, dhe të bëjmë atë që ta zogu që dhe në ditët më të fshirë atë jetës, këndoni dhe kërceni, dhe të rrimë dhe të akthejmë të takim në festë, sepse vetëm festa në bashkojnë. Dhe dyta, ata artistë të rrimë të tërpojës, që sot e të duhur me shumë dashuri. Ato artistë dhe artistë që të këndojnë këtë kërceni, unë i thamë shëgjatës të organizojnë kur të dojë, ku të dojë, ta qojë zërën e tyre ku të dojë në Europë. Jam onaj që të i mbështes që zërë e tyre, qoftë ja shtetit, qoftë në Tiranë, qoftë deputimit, qoftë në konkurse, qoftë në rastet të tjera për të mbështetur që ata tjenë, ata bilbila, se si shë bilbiluar sot me shpirtin e tyre, letë bilbilojnë pasion e tyre, do t'i mbështes fuqimisht dhe shëqata ka për të tyre, që të më njëftoj mua, të më kërkoj mua, të më shtesim ata djemë dhe vajzë atëri që të ecin për para. Falem dhe e shumë. Zotë një dakot. Jam i përru dhe pare. Me realisht nuk ishte mënyrë më të përstat e vërndyllur për këta aktivitet,
Por gjithsesi dëshiroj t'ju falenderoj shumë gjithëve për pjesëmarrjen. Sot nga gjithë këto pretendime dhe nga gjithë çfarë dëgjuam, mësuam që në fakt vetëm e Zot Hysenaj na kalon të mësojmë shumë. Dhe gjithmonë do kemi shumë për fol për këtë.